Unë do të kthejnë e rasimi, do të bonë në ditë. Valoj, ki më vojë. Si me hapë forë që dikush, a më më skutin që rasimi ishë krejtë e ko kalaj. Ti nuk e din që anë i përjetoj për gjithë ditë. Jo që i shohë të rasimi familjarisht, për shonë dhe gifterat, njëzit, një luri që ma gjumë, kanë me shku mja shohë familjen. Kanë mja shohë rëpë njëzve. Ti nuk e din që a hi që në pisa bojtë në kështëm, po unë i fandru në Zotët, që Zotët me abdimin dhe kjo është të bëtjeta. Valoj, unë e njëtë kisha thonë, në Zotët një, kër të je njëri edhe nga ka folë Zotët, më si hopë shpresa për kërë gjësë, sepse... A të posha e me se me konë të kërë që e kësha futë blok, ty jo, ka i probleme, ma të kuj tjerë blok e kësha futë në mërë. Nga, unë i kom të shokë që i më ndimoj shumë, është posha djoli jam, është Toni, Kobra më bërgë, ata e më vlozë dhe mi që i më ndimoj shumë. Ama mu që kretin me lëndoj shumë, ju për tjetër sen, vishë e reformës, me lëndoj vishë me mërëdzuë, më mëjë si pesa bojë të rëkshëm. Edhe kjo është e vërteta, te falë në dërej, ke knasija me të po, zonë dhe burin tënë. Të respekt gjithmonë edhe falim dirit, prapë do t'jesh rasimi, ki më këtë që është të shikonë. Alloj, ti rrosh të natë mirat, Zotit, të rujtë ty dhe këtë familje tonë, të selon për i burë të tërë. Faleminderit, ju përshëndes gjithve. U më të rejime, unë e bëj pak edhe për publik, kur më së më mërë se ju fenat, jeni të shkelt në tonë autë, por asimi ju donë shumë dhe ju jepë shumë respekt juve. Shumë faleminderit. Ju jeni matë mënojat në botë, ju jeni matë mirat që i ka folë Zotit juve fenat, Zotit ju rujtë familjarisht. Faleminderit, unë ju bekoj gjithve, i shola Zotit në dënë që kjo është kryesorja, me në dërë Zotit, ana... Ju me shatë e për dhe sot, kom respekt dhe i teje, unë e di mirë kush, përsi po du me full, unë për akë publikus du me full, je, Allah e njo, ju femnat jeni dytat për mu. Unë e pak bëj hajgarëm juve, po ju du shumë. Ju jeni femnat, kitë femnat shqiptarë jeni gjithë shka për mu njetë. Por shkak se di që... Por shkak se di që jeni shumë shkel, ta jeni... Jo, valoj, rasim nuk jam e shkel, pasha zonë, një të të nëm shkel, kumë që i pasha rasim. Ti shumë të konë, ti nashtar jeni njëri rrjetë sociale dhe knoqësh, po ko shumë femna që shkel, atë nashtar zgëdzojnë e së të këtë këpë posë. Ne, ko, va, asimi, po, unë që një dhe djetë jam rrjetë sociale, që një dhejtë, nashtar të edin, ma... E di, këtë regrë, po, ti logaritë se di femën ko dhe shirë, nashtar me hije, zgëdzoj me hije shkreta. E ka TikTok-ën më sheft, e ka Facebook-ën më sheft, dhe kjo është të vëteta. Te fandrej nga zemra, Zotit, të rujtë familjarisht, ma shumë mirë. Ma të një mirë, kalofshe mirë, qësë, këtë natë.